të Mladic. Ka një gëzim të madh të përgjithshëm, a i merë atë që meriton, jam shumë i lumtur që ka qarë në salën ku për një orë, më shumë se një orë, i është shqiptuar dënimi, por kam një breng, Zodi Abazi, ndërkohë që duket që të gjithë ata që kanë vuajtur nga një genocid i jashtëzakonshëm balkanik, marrin një shpagim shumë të madh, ende Kosova duket e fjetur, institucionalisht e paaft, të paktën për të ngritur moralisht dhe mediatikisht kauzën e saj për të trajtuar Serbin dhe drejtuesit e saj si një vend që ka realizuar genocid dhe në Kosovë. Ke ti personalisht një ndjesi të tillë apo un jam shumë larg në Tiranë dhe mund të jem gabim? Në fakt Tirana dhe Prishtina nuk kanë qenë ndonjëherë më afër. Por ideja është që le të gëzohemi sepse në historinë e konflikteve në përbot, jo rallëherë kriminalet dhe ata që kanë implementuar, sepse këtu duhet bërë një ndarje të plot. Ratko Mladic ka implementuar, ka ekzekutuar planin famkeq të gjenocidit në Bosnjë-Hercegovinë. Por dizajnatorët, ideatorët e këti gjenocidi vazhdojnë të mbeten të pa dënuar. Mirë po, kjo është një arritje e madhe për drejtësinë, është gëzim i madh, është një drejtësi evonuar, por gjithsesi e mirë se ardhur në kohën kur ka ardhur, sepse është vendosur një herë për gjithmonë fajësia mbi ata të cilët kanë shkaktuar këtë gjenocid. Dhe përkundër faktit që diku në nivele e strategji botërore tentohet që të limitohet fajte Radovan Karadžić dhe Ratko Mladić, dy sërb nga Bosnjë-Hercegovina, shtrohet pyetja se nëse këta ishin fajtorët kryesor, çfarë deshi Miloševiçi në Dayton për ta nënshkruar marrëveshjen me Tuđman dhe Alija Izetbegović. Do të thotë, drejtësia e plot do të vendoset në vend atëherë kur Serbia, si shteti që ka shkaktuar 5 luftra në Ballkan, të bëhet simboli i vrasjeve dhe gjenocidit në Ballkan, ashtu si që ishte bërë Gjermania në kohën e nacizmit. Dhe drejtësia do vendoset në vend atëherë kur varrezat e boshnjakëve dhe të shqiptarëve do jenë të gjetura deri në fund, njerëzit që janë të zhdukur, dhe Beogradi do të ndërtoj një simbol për shqiptarët, boshnjakët dhe të tjerët që vraun në mes të Beogradit për t'ja rikujtuar gjeneratat e sërbëve të rinë që do lindin se çfarë kanë bërë në këto troje historikisht. Këtu besoj që do të mbyllet kaptina, por unë mendoj që jemi larg nga ky moment. Do të kisha dëshiruar që të vije më shpejt për të përfunduar një herë për gjithmonë doktrina sërbe e shfarosjes popujve fqinj, që ka qenë kryesisht të drejtuar në drejt shqiptarëve historikisht, por edhe boshnjakëve dhe të tjerëve. Por gjithsesi, lotët e Mladicit sot nuk janë lot për të dhimbjes, jam i bindur për atë çfarë ka bërë, janë sigurisht momenti i vetvrasjes së vajzës së tij, e cila nuk u pranua kurrë që të ketë një baba që ka udhëhequr gjenocidin mbi njerëz të pafajshëm. Shumë interesante, cila do qofshin motivet e brëndshme.